Dy venat preferu me isholla së mingruja. Hajde. Veni porte peshkirat, veni dytë të bijat. Veni porte peshkirat. Allë përshëndetje. Përshëndetje. Kom sirë kështu pak si tinca, se s'po gëtoj me full me të mollë pe i grus. Hajde, qa përde me nga kalzu? Se poshta mi kalzu. Dy venat preferu me isholla së mingruja. Hajde. Veni porte peshkirat, veni dytë të bijat. Veni porte peshkirat, veni dytë të bijat. E prikojt puna thirti? Po, shumë larkë, zguzej me jep informacion e mashe. Hajde shola, pro shkon sa ma shpesh. E qa është këtë peshkirat? Të peshkirat është një varveni që shtëm... Se poshtë shite peshkirat, ko me blje peshkirat. Se edhe një një shtu përshkrum, për që ata s'pe nuk di. Oshtë një varveni që shtu, po tash histori e gotë. Miro, shta? Okej, s'po bëjka me folë, në regull, falim derit, ju falim deraj. Nuk di më rapshtën, e? Hojre, doftë. Shka kanë mërë kështu, dikush li bare, dikush peshkira.